Durrsi ishte veshur këtë të diel me ngjyrat e flamurit. Durrsakët kujtojnë çdo 26 nëntor ngritjen e flamurit shqiptar, 111 vjet më parë. Për të ndëruar këtë ditë në Durrës ishte dhe presidenti Bajram Begaj për të përcjell një mesazh që këto ditë feste të rëndësishme kombëtare duhet të shërbejnë si një reflektim për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për shqiptarët. Këto ditë shërbejnë edhe si një mundësi për ne që të shikojmë të ardhmen me shpresë dhe vendosmëri. Këto ditë të kujtojmë mësimet e skaluarës dhe të përdorim ato për të na udhëhequr në rrugtimin tonë në të tashmen dhe të ardhmen. Durrsi është porta historike e Shqipërisë dhe e kombit për në Europë, dhe i tillë do të mbetet edhe në të ardhmen. Një mesazh përcolli dhe kryebashkiake Emiriana Sako, ndërsa përmendi të gjithë ata që përgatiten ngritjen e flamurit kuqezi më 26 nëntor të vitit 1912. 111 vjet më pas, me solemnitet dhe përgjegjësi, akti historik që kreu kryetari i parë i Bashkisë së Durrësit, Hafiz Salih dhe Gorica, duke ngritur flamurin shqiptar në 26 nëntor të vitit 1912. U kushtojmë sot nderimin e merituar atyre veprimtarëve që i përballuan me sukses detyrat historike dhe e siguruan udhtimin e Ismail Qemalit drejt pavarësisë me njerëz të devotshëm të kryesuar nga detarit Kasem Durrsi. Festime do të kulmojë në Vlorë të martën më 28 nëntor, në ditën e pavarësisë.